ka vendos të filloj me njëherë nga puna për zbatimin e vendimeve të kuvendit të 11 vjetorit të rithemelimit të Partisë Demokratike. Gjerë me datën 22 mars, të gjitha strukturat e kësaj partie duhet në përputhje me ndryshimet statutore të shtrohen në strukturat e antarëve të Partisë Demokratike, në të cilat ata do vendosin me votën e lirë për drejtuesit e tyre, për forumet e tyre. Kjo është një punë intensive, por pasioni, energjia për kushtimi i demokratëve është më i madh se kur. Duke angazhuar në këtë proces të një rëndësie jetike, demokratët dhe demokratët e Shqipërisë janë të vetëdijshëm se janë gjithashtu në një revolucion të pandalshëm, në një revolucion të një rëndësie jetike për fatin e demokracisë në Shqipëri, të shoqërisë shqiptare dhe Shqipërisë të tërësi. Ndaj edhe ata mbetën të gatshëm në çdo kohë për të përmbushur çdo mision, çdo detyrë që do kërkohet në avancimin e kauzës sonë. Ndërkohë, Komisioni vendosi t'i komunikoj deputetit Lulzim Basha vendimet supreme të antarësisë Partisë Demokratike në aktin më historik të lirisë në gjatë pluralizmit, si që ishte referendumi i datës 18. Dhe ky akt, si që dini, ishte shkarkimi, ratifikimi shkarkimit për cilin vendosin me vot të fshetë 4.426 delegat të kuvendit të thirrur nga antarësia me datën 11 dhjetor 2021. Si një akt protokolar dhe jo detyrim, sepse detyrimi është shpallë për të gjithë paradisë shqiptarve, deputetit Basha do t'i dërgohet një shkres, ku do t'i komunikohet, do t'i njoftohet me shkrim për këtë vendim. Ndërkohë, për të gjithë antarët dhe antarët e Partisë Demokratike, 24.000 të ri, të reja, bura dhe gra që votuan me datën 18 dhjetor për të gjithë shqiptarët në Shqipëri dhe kudo që ndodhen, Komisioni vendosit njoftoi se antarësia e Partisë Demokratike është në këmbë dhe vendosur
të zbatoj vendimin e saj. Pra, vendimi i marrë do zbatohet pa asnjë lloj hezitimi. Paralajmëroj këtu deputetin Basha të mos imagjinoj dhe mendoj për një çast të vetëm t'i kundërvihet vendimit të referendumit. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.